Një ngjarje e rënd ka tronditur Devollin pas një raportimi të një akti kriminal. Një i mitur ka rënë prej e dhunës seksuale gjatë ditës së martë në fshatin Bitinsk në Devoll. Sipas burimeve nga policia, një djalë 12 vjeçar me iniciale të GP është përdhunuar për të katërtën herë, ndërsa dy persona kanë rënë në pranga si autorët e kësaj vepre penale. Ja si e tregon momentin e ngjarjes vetë djali i përdhunuar. Mua, më morë me gomar, më shpon ande, vesëm njeri, kur ishte e re parë, vesëm ma gjua. Pasaj, e re dy të më morë qitë dy, njeri më bante, se ti tri më bante. Nga vreshtut. E re gjithë nga vreshtut, dy vero. Ndërkohë, e oma Adriana Pajo, tregon e shqetësuar gjendjen e rënduar të djalit të saj, pasi e kishte gjetur më njëherë, pasi dy autorët e kishin përdhunuar. Djalë ka ishte me fëmijët, ditën e premte. Erdi koha, mbas dite, më vjen fëmija duke qarë. Çka o Gjuli isha nga qershit të tha, për, me ke isha me fëmijët tha për qershi. Qarë të beno, po këshu tha, e, Romario Mulla tha, edhe Eduard të tha, Pufi, më zunë tha, më përdhunu ma mami tha, nuk apte do të gojë, djali ishte shumë i sjesuar, shumë i trembur, me temperaturë si i kam gdhire. Edhe ka trupin në mëti talit. Ju pos më besuan ma si prind që i kojni. E shumë i sjesuar, gjumë natës më ble, me temperaturë e gdhire. Policia ka arrestuar personat me iniciale EB 19 vjeç dhe RM 16 vjeç. Si personat kryesor të dyshuar që kanë përdhunuar 12 vjeçari nga Devolli, ndërsa ky fundit ishte kryqëzim me familjen Pajo. Policia ka nisur hetimet, ndërsa ekspertiza ka vërtetuar dhunimin seksual. I mituri po merr mjekimin e duhur, ndërkohë që po këshillohet nga një psikolog për shkak të traumave që ka pasur.